Dhe flasim pak për këtë takim të rëndësishëm dhe mesazhet që do të përcjellë Makri Çipën, ekspert i marrëdhënieve ndërkombëtare, i cili na bashkohet drejt për drejt nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mirë se vjen, kënaqësi si gjithnjë që jemi ne. Kënaqësi ime. Ju përshëndes. Akri, është dita e dytë e vizitës së presidentit kinez në Moskë. Dita e parë mund të përkufizohet si një takim informal mes miqsh, madje edhe miq të dashur, siç ata e cilësuan njëri tjetrin, por tashmë syt janë drejt takimit formal. SBA kanë nxituar duke i kërkuar presidentit kinez që të ushtrojë presion te Vladimir Putin për të ndalur krimet e luftës që Rusia po kryen gjatë luftimeve në Ukrainë. Çfarë pritshmërisht duhet kemi në këtë moment? Po, besoj se presidenti kinez Xi Jinping niset në këtë mision me dy objektive madhore. Në radhë të parë është ndërtimi dhe forcimi i marrëdhënies bilaterale me Rusinë. Është një marrëdhënie në cilën ai është investuar personalisht, duke u nisur dhe nga marrëdhënia e afërt që ka pasur me presidentin Putin. Është një marrëdhënie e afërt dhe mjaft miqësore, ku pa dhe djegje takimit formal, por kujtojmë që kur ka ardhur në krye të Shtetit të Republikës së Kinës, ka mbi 40 takime që janë bërë ndërmjet këtyre dy liderëve. Pra ka një marrëdhënie të afërt të tyre, një mirëkuptim për çështjet të rëndësishme të mënyrës se si e shikojnë ata zhvillimin e marrëdhënieve ndërkombëtare dhe zhvillimin e sistemit ndërkombëtar. Dhe duke sigur ka një pranvënjë tash për interesat e tyre edhe më afër, duke marrë parasysh situatën komplekse në cilën është Rusia pas luftës shkatruese që ka nisur në Ukrainë. Nga ana tjetër, presidenti kinez ka dhe një kujdes të veçantë ndaj Europës, dhe në këtë sens ai nuk është treguar në mënyrë të drejtpërdrejtë mbështetës për luftën në Ukrainë të Rusisë, por nga ana tjetër është përpjekur të pozicionohet si një faktor paqe ose stabiliteti dhe në mos si një element i domosdoshëm në arritjen e paqes, të paktën si një element tet i nevojshëm dhe i dobishëm për të arritur atë. Në këtë sens, duke sikur ai kanë nisur një ofensivë diplomatike, në radhë të parë duke prezantuar planet i 12 pikësh, të cilin e kemi diskutuar edhe më herët, dhe tashmë duke bërë këtë vizitë në Moskë, ku si pjesë të diskutimeve do të jetë dhe përpjekja për gjetje një zgjidhje për atë që ata quajnë krizën në Ukrainë. Dhe sfidën e parë ka arritjen e një paqe, po arm pushimi. Mendoni se ky shtet mund t'ia dalë, pra Kina mund t'ia dalë, apo së pari më duhet t'ju pyes, a mund ta sjell Kina, a mund ta ndihmoj Kina për të sjell Rusinë në tryezën e negociatave? Po, problemi nuk është ulet Rusia në tryezën e negociatave, problemi është për ato kushtet bazë mbi cilat duhet të ndërtohet një dialog i sinqert në arritjen e një pushimi dhe eventualisht të paqes së qëndrueshme. Problemi me prezantimin dhe me pikat që ka sjell në tavolinë Kina si pjesë të platformës së saj të paqes është fakti që krijon një status quo nëpërmjet saj, nëpërmjet një arsimi të menjëhershëm, në një farë mënyrë i jep të drejtë Rusisë të mbajë ato territore të Ukrainës të cilat i ka pushtuar tashmë. Dhe ky është një princip që bie ndesh në mënyrë të drejtë për drejtë me elementet më të mëparshme të cilat theksojnë atë plan, si për shembull respektimi i sovranitetit dhe integritetit territorial të çdo shteti. Pra ka dhe një lloj dikotomie dhe një lloj përballjeje brenda vetë kësaj platforme, duke mos qenë shumë e qartë për shkak të pozicionimit që ka marrë pro Putinit, pro luftës së Putinit dhe pro luftës së Kremlinit ndaj Ukrainës. Dhe nga ana tjetër, përpjekjen e saj për të qenë një shtet neutral dhe një faktor ndërmjetësues ndërmjet palëve, çka sigurisht duhet parë në kontekst të refuzimit që ka pasur për të pasur deri më tani të paktën biseda të drejtë për drejta me presidentin Zelenski, duke krijuar një asimetri ndërmjet palëve dhe sigurisht duke mos dashur të ofendoj ose të cënoj marrëdhënien të afërt me presidentin rus. Meqense ti e përmendë vetëm pak çast më parë planin të publikuar javë më parë nga Kina, në fakt u vetë ofrua si negociator e paqes. Janë 12 pika, por sa vjen ndim një ofertë të tillë në kohën kur Putin vendos kushte që në fillim, pra i pranoi e pranoi planin e paqes propozuar nga Kina pa kushte, por kushti vetëm është që të plotësohen kushtet e Rusisë. Ka sens kjo dhe nga ana tjetër sa të sinqertë është Kina me këtë plan paqeje? Mendoj se Kina ka interes të pozicionohet tashmë si një fuqi e madhe në arenën botërore dhe jo më kot edhe gjatë takimit me presidentin Putin, dje po besoj dhe sot do të rifeksohet. Ka në qendër të vëmendjes së saj ka refuzimin e hegemonisë, sikurse i quajnë, qoftë në retorikën e saj palakineze, qoftë në retorikën e saj palaruse, duke pasur sigurisht subjekt në këtë referim Shtetet e Bashkuara dhe perëndimin në shkallë më të gjerë, pra influencën e perëndimit në arenën botërore dhe në sistemin ndërkombëtar që kemi pasur deri më sot. Në këtë sens është një qëllim revizionist i Kinës, i cili nuk në një parë forme shkon në shkallë të drejtpërdrejtë me qëndrimin revizionist të Rusisë ndaj arkitekturës së sigurisë në Europë edhe ndaj
situatës aktuale dhe respektimit të sovranitetit dhe integritetit territorial të çdo vendi në kontinentin evropian. Nuk shoh sinqeritet në këtë qasje, duke marrë parasysh këto qëllime deri diku revizioniste, në rastin e Rusisë të para në mënyrë të drejtë për drejtë në përmjet agresionit, në rastin e Kinës në përmjet lojës diplomatike që ka zhvilluar dhe platformës që përpiqet të avancoj dhe fifjes që përpiqet të bëjë ndaj vendeve të treta të cilat kanë qenë disi më të tërhequra deri më sot, atyre vendeve në zhvillim në të ashtu quajtur në jugun e globit, të cilat kanë qenë më të tërhequra dhe që kanë interesa pak të drejtë për drejta ekonomike më shumë se sa i qëndrojnë parimeve bazë të sistemi ndërkombëtar, dhe nëpërmjet tyre është përpjekur të tërheqë ato në kampin e saj dhe të rrisë influencë përgjatë kësaj situatet të krijuar. Pra, Kina ka një qëllim të drejtë për drejtë veçërbyes në këtë rast, dhe nuk mendoj se deri më tani paktën ka shpalosur një qëndrim të drejtë për drejtë ose një qëndrim tek i cili mund të mbështetet Ukraina ose dhe të gjitha ata në sistemin ndërkombëtar të cilët janë të përkushtuar në gjetjen e një zgjidhje paqësore për këtë situatë. Megjithatë, ishte pak e çuditshme, sepse Kina u shfaqi shqetësuar vetëm pas një viti lidhur me përshkallëzimin e luftës në Ukrainë dhe shpreson që Moska dhe Kievi tani të mbajnë bisedimet paqes. Stingullon pak çuditshëm, kur së pari është vend që nuk ka vendosur sanksione ndaj Rusisë, e madje sugjeron edhe vendet e tjera që të heqin sanksionet ndaj saj. Mendoj se është një zgjidhje strategjike e Kinës, pikërisht i më shoj përsëri asaj që thash pak më parë, nuk është një ofertë e sinqertë, është një përpjekje veçërbyese e Kinës. Ka një moment të specifik në Europë që ka një lodhje dhe ndiku me luftën në Ukrainë, dhe tashmë ka një përpjekje për të gjetur një zgjidhje sa më të shpejtë të saj, dhe mendoj se këtë lodhje në disa subjekte, segmente të shoqërive europiane e ka parë si moment për ta shfrytzuar presidenti Xi Jinping edhe sigurisht kasta drejtuese në Kinë. Por a ka realisht presidenti kinez, dhe Kina e përfaqësuar prej tij ndikim ndaj Rusisë dhe Putinit, flasi aleat, flasi mis, si partner të ngushtë së pari në bashkëpunim ekonomik? Aktualisht po, për shkak të izolimit që ishte bërë Rusisë nga një pjesë e madhe e perëndimit, për mos të gjithë vendet e Bashkimit Evropian, që kanë vendosur sanksione, qytetet e bashkuara dhe sanksione të cilat nuk janë vetëm për këtyre vendeve, por bien dhe mbi vendet të tjera të cilat ndërveprojnë ekonomikisht dhe financiarisht me Rusinë, ka një kosto të shtuar për këtyre sanksioneve, dhe domosdoshmërisht ka krijuar një varësi tashmë nga Kina, qoftë në shkëmbime tregtare, qoftë edhe sikurse është përmendur edhe në javët e fundit, edhe në sensin ushtarak ka nevojë për mbështetje nëpërmjet armatimeve, pikërisht për shkak të izolimit që është bërë nga burimet e tjera të importeve që ka pasur deri për tani Rusia dhe të marrëdhënieve tregtare për të mbajtur në lëvizje ekonominë e saj. Është një moment në cilin zoti Xi Jinping e shikon pikërisht të rritje të influencës së tij tashmë në Rusi, këtë varësi të krijuar nga Rusia. Nuk mendoj se zoti Putin është i kënaqur me këtë marrëdhënie tetë asimetrike tashmë, por është një realitet evident dhe besoj se pikërisht takimi edhe e tregon këtë, duke qenë një nga liderët e vetëm që shkon ta vizitoj tashmë zotin Putin në kuadër të këtij izolimi ndërkombëtar dhe sigurisht edhe në kuadër të urdhërarrestit të lëshuar rishtazi nga gjykata ndërkombëtare penale ndaj zotit Putin nominalisht. Nuk mund të jetë ndoshta Putin i kënaqur, sepse është Kina ajo që fiton në këtë rast, nuk dëshiron të mbyll portat e bashkëpunimit edhe tregtar me SBA apo pjesën tjetër të perëndimit. Flas për Kinën këtu dhe Putin këtë e kupton më së miri. Po, mendoj se objektivi i madhor është ta ripozicionoj Rusinë si një kuqi të madhe në arenën ndërkombëtare, duke i mshtruar një histori të lavdishme, sikurse shpreh vazhdimisht ai në retorikën e tij zyrtare, dhe duke shfaqur qoftë edhe në gjenezë të luftës në Ukrainë, ato pakënaqësi që kishte ai me rolin e zvogëluar tashmë të Rusisë në arenën ndërkombëtare. Në objektivin e madh për ta paraqitur Rusinë si një kuqi të madhe, sigurisht që qasja me një Kinë shumë të fortë nga ana ekonomike, shumë të fortë nga ana politike dhe diplomatike e ridimensionon Rusinë, dhe besoj se pikërisht këtu duhet parë edhe një lloj pakënaqësie që mund të ketë ai në vetvete në raport me marrëdhënien tashmë e Rusisë me Kinën, por që nuk i shmangën dot, duke marrë parasysh luftën shkatruese të cilën ka nisur me Ukrainën dhe kostën e madhe qoftë ekonomike, qoftë politike, qoftë diplomatike që ka shkaktuar Rusisë kjo luftë absurde.
Dakord, një drek që diez gjati për 4 orë mes dy liderve, sot kanë një takim të përbashkët, do të shohim edhe në përfundim të kësaj vizite shtetërore se çfarë do të arrihet mes palëve dhe a do t'ja dalë Kina të ndërmjetësoj paqja apo edhe armpushim mes Rusisë dhe Ukrainës, kjo mbetet për të parë. Akri Cipa, faleminderit, si gjithë një kënaqësi, faleminderit edhe për analizën. Kënaqësi ime, një përshëndetje.